Unë shpesh herë mendoj që është nga këto që i thonë to profeti rrem. Se ka dhe idiot që e besojnë. Tani ata nuk e besojnë, kjo është interesante, nuk e besojnë më bashkëpunëtorët e vet, se e thash i ditën, nuk e beson më Elisa Spiropali, nuk e beson më Fatmir Xhafaj, nuk e beson më Damian Gjiknuri, edhe ai Çuçi që i shkon mbrapa vishet me kanatiere si puna e këtij, që e imiton, e imiton ai Çuçi, i çuditshëm ai Çuçi, si duket si babaxhan kështu. Asaj s'e beson. Edhe atij ja ka vu kokën për t'ia pre kokën politikisht, po po pret rastin se më kanë thënë edhe nga Vlora, shumë njerëz nga Vlora që nuk e do fare, do hënë e çon drejtues politik atje dikë, edhe pastaj i ve komesa mrapa, se ka hall se mos krijon lidhje me njerëzit atje, u jep drejt njerëzve, për shembull i thotë mos e bëj këtë se është e pali.